Nuk është fenomen i aerozonës. Zër shtjefni prodhues tullash dhe pronari dy fabrikave, njërës në Lezhë dhe tjetës në Fushkruj, është i detyruar që në njërën prej fabrikave atë të Fushkrujës të ndaloj prodhimin. Punëtorët i ka dërguar në shtëpi dhe ka nisur shërbimet e makinerive pasi po punohet pa fitim. Fitimi jo në shkon zero, sepse aero s'ka vlerë ma. Qysh me një dhjetore këtej kemi kaluar në shërbime makinerive të linjës dhe është kod me prodhue dhe me i falë pastaj prodhimet. Shqipëria është eksportues neto i bimve medicinale dhe aromatike. Gjevit Hysena, një prej përpunuesve më të mëdhenj, na thot se po të vazhdoj kjo situate dhe 2019 do jetë një vit i vështirë. Në këto kushte që jemi tani do të jetë vit i vështirë. Edhe për eksportuesit e prodhimeve bujqësore, goditja ka qenë fort me 15% humbje. Ardian Qitozi, eksportues i cili ka lidhur kontrata me disa fermerë, shpreson që të paktën tani të ketë një stabilizim të kursit të këmbimit. Janë rreth 7 hektar tokë që këta kanë mbjellë shalqi. Do mbjellin shalqimi, por ne nuk e dim se si do shkoj puna këtyre. Shpresojmë që ero mos ketë luhatje, që të ketë një stabilitet. Problemet me rimbursimin e TVSH-s janë ana tjetër medaljes për prodhuesit dhe eksportuesit. Kemi 300 milion lek këtu në këtë fabrikë, plus ke fabrika e Lezhës, po ashtu, që shteti na ka borgje TVSH. Pse duhet me pas borgje? Në rastin e prodhimeve bujqësore dhe sektorin e bimve mjekësore, një ndryshim në paketën fiskale në lidhje me TVSH-n e inputeve bujqësore ka bërë që fermerët të mos kenë përfitime në rimbursim. Është një goditje që fermerët tanë ulën në 14% me shtetja nga qeveria dhe dyta rreth 15% që është rënja nivelit të euros dhe dollarit ka patë një ndikim jashtëzakonisht në industrinë tonë.